rëndësishme. Pas blokimit të seancës plenare të SN-s dhe punimeve të Komisionit të Reformës Zgjedhore, Partia Socialiste kërkoi përjashtimin e 4 deputetëve, Gazmend Bardit, Flamur Nokës, Aslan Dogjanit dhe Bledion Albatit. Në seancën e nesërme do të mungojnë 19 deputetë të tjerë të përjashtuar më 29 janar. Ndërkohë Komisioni Etikës mblidhet në pasdite në orën 15. Në procesin për masakrën e Gërdecit, GKKO-ri përsëriti thirrjen për të pyetur i shefin e shtabit Luan Hoxha, Dritan Minxhollit, Mihal Deli Orgjin, të cilët nuk janë gjetur në adresat e caktuara. Ish-ministri Fatmir Mediu kërkoi ballafaqim me Hoxhën dhe tha pas seancës se dëshmitarët të s'duhet heshtin por të paraqiten. Nga Lugano e Zvicrës, Arben Ahmeta e kërkon të lobojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër akuzave që janë bërë nga SPAC në Tiranë. Kontrata e lobimit 150.000 dollar ka zbuluar dhe adresën e tij të saktë ku jeton, së bashku me partneren Eriola Hoxha dhe vajzën e tyre. Ministri i Drejtësisë Ulci Manja në Komisionin për Çështjet Ligjore foli për domosdoshmërinë e kalimit projekt ligjit për amnistin penale në më shumë se që prek më shumë se 600 të burgosur. Ai tha se burgjet janë të mbi populluara dhe se kanë mbi 190 të para burgosur më shumë se kapacitet. Një makinë është përfshirë nga flakët në orët e para të mëngjesit në lagjën 15 tetori në Vlorë. Nga të dhënat rezulton se mjeti ishte marrë me qira 5 ditë më parë, ndërsa dyshohet se zjarri ka qenë i qëllimshëm, por motivet ende nuk dihen. Hamasi thot se ktheu përgjigjen e tij ndaj një propozimi kornizë për një anë pushim të ri në Gaza, propozuar nga Katari, Egjipti, SBA dhe Izraeli. Detajet e marrëveshjes nuk janë bërë publike, por më herët u raportua se ishte një anë pushim 6 javorë si dhe shkëmbimi pengjeve dhe të burgosur. Të paktën 5 talente të cilët luajnë me klubet rëndësishme në Evropë janë në kontakt me Shqipërinë për t'u bashkuar ekipit kuqezi. Silvinho po punon intensivisht që të ketë një numër më të lartë zgjedhje të mundësi për të zgjedhur për të qenë sa më gati për pjesëmarrjen në Europianin e Gjermanisë.